Sekuestrohen mbi 610.000 euro të fshehura në makinë në Murishan, arrestohet 51 vjeçari. Një operacion i policisë ka çuar në arrestimin e një 51 vjeçari, shtetas me inicialet LN, banues në Fush Milot, i cili tentoi të fuste ilegalisht në Shqipëri shumën e konsiderueshme prej 680.955 eurosh. Operacioni koduar burimi u zhvillua nga policia kufitare, Murishan në bashkëpunim me drejtorin vendore të policisë Shkodër. Gjatë kontrolleve të detajuara në vit të dytë u zbuluan dy hapësira të modifikuara me dyert e pasme të automjetit tip Benz, ku ishin fshehur parat. Shuma e sekuestruar bashkë me automjetin dhe dy celular. Policia ka nisur hetimet për të përcaktuar burimin e parave dhe motivet e futjes së tyre ilegale. Materialet procedurale janë dorëzuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprime të mëtejshme.